Sot të gjithë kemi nevojë të ngrihemi dhe gjendja e neglizhencës ku e gjeti botën mes trazirave dhe shpërndarjes ndërmjet njëri tjetrit, apo edhe ignorancës, ku më i fortë i shtyp më të doptin dhe bëhen pa drejtësi ndrejt të drejtit. Kjo ishte një pjesë e fjalimit të mbajtur këtë të premte në hytben e xhamisë së Parrucës, mifteu i Shkodrës Imam Muhammed Sytari. Një thirrje për mbarë një vëzimin, pa dallim, ne ju kemi krijuar nga një mashkull dhe një femër, dhe ju kemi bërë popull dhe fise, që të njihemi me njëri tjetrin. E ma i dashur, e ma fisniku, tek Allahu i madhëruar, është ma i devotshëm dhe ma i përkushtuar në mesin tuaj. Erdhi pejgamberi alayhi salatu wasalam në mesin e arabëve, në pranverën e parë, për të përjetuar arabët të mbar bota, vlerat reale të pranverës e besimit, jo si provojnë dhe shijojnë sot mbi kurriz arabët të mbar bota islame, pranverën e acartë, të djegjes, të shkatërimit, të dhunës, të terrorizmit, të përçarjes. Rabiul Awwal i Sivjeshëm erdhi, pranvera e parë e këtij viti erdhi, me zemër të mirë për mbar ummetin islam. E gjeti botën tonë më të trazuar se asnjëherë tjetër. Tamam, tamam. Ashtu si edhe ai muaj i pranverës së parë që e pat gjetur njeriun të shpërndar, të putuar, të zhytur në padrejtësi dhe ignorancë, në vllavrasje dhe luftrat pa drejta. E gjeti botën të zhytur në mjegunajnë e dilemave të mëdha të përkatësisë dhe të identitetit. Rendjes pas gjërimit të pushteteve dhe grumbullimit të forcës dhe pasurisë, neglizhencës brenda familjes, shtypjes të matë të doptit dhe tendencës për herë në rritje të shfaqjes së kthetrave të njeriu të zhveshur nga besimi i drejtë dhe vullneti për të kthyer nga krijuesi që e pret në mëshirë dhe falje.